Përshëndetje, ky është edicioni orës 12 në RTK. Këshilltari i Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet të mërkurën do të qëndrojë në një vizitë në Ballkanin Perëndimor. Ai vizitën do ta nisë në Shkup e më pas do të vizitojë edhe Kosovën dhe Serbinë, ka njoftuar Departamenti Amerikan i Shtetit. Në njoftimin e dashit është thënë se Chollet në Kosovë vjen për të diskutuar për përpjekjet e SBA-s për të ndihmuar Kosovën drejt avancimit euroatlantik. Ndërsa sërish është cekur rëndësia e një marrëveshje në dialogun Kosovë-Serbi, e cila në qendër do ta kishte njëjën ndërsjell. Këshilltari Chollet do ta vazhdoj vizitën në Prishtinë për të takuar me zyrtarët qeveritar, liderët e tjerë politik dhe shoqërinë civile për të diskutuar përpjekjet e SBA-s për të ndihmuar avancimin e Kosovës drejt integrimit euroatlantik, përfshirë këtu arritjen e një marrëveshje e gjithëpërfshirëse mes Kosovës dhe Serbisë përmes dialogut të lehtësuar nga BE-ja që në qendër do ta kishte njëjën ndërsjell, thuhet në njoftimin e dashit. Më 12 janar, Chollet do të vizitoj edhe Beogradin. E emisari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, si dhe i dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, nesër do të zhvilloj një takim në selinë qendrore të NATO-s. Qëllimi i vizitës së dy emisarve nuk është bërë i ditur, me gjitha të në njoftimin e NATO-s thuhet se Escobar dhe Lajçak do të pritën nga zëvëndës sekretari për gjithshëm i NATO-s Gjonar. Emisarët pritët të kenë edhe një takim tjetër jo zyrtar në këshillin e Atlantikut të Veriut. Presidenti sërb Aleksandar Vučić ka deklaruar se KFOR-i është përgjigjur negativisht kërkesës së Serbisë për kthimin e ushtrisë dhe policisë sërbe në Kosovë. Në mesin e dhjetorit, autoritetet në Serbi dërguan zyres e misionit të NATO-s në Kosovë KFOR një kërkes për dërgimin e deri të 1000 pjestarve të ushtrisë dhe policisë sërbe në Kosovë. Në një deklarim për mediat sërbe, Vučić tha se KFOR-i në përgjigjen e tij ka thënë se nuk ka nevojë për dërgimin e forcave serbe. Në veri të Mitrovicës pritet të nisë një protest kundër presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Protesta do të mbahet në shenjë revolte ndaj presidentit të Serbisë Vučić, përkatësisht ndaj politikës së tij në raport me Kosovën. Për më shumë detaje ne do të lidhemi me gazetaren tonë atje Arlinda Sejda, e cila gjendet në veri të Mitrovicës. Përshëndetje Arlinda. Përshëndetje Vlora, për ju dhe gjithë shikuesit. Ne jemi në pjesën veriore të qytetit të Mitrovicës, përkatësisht në sheshin kryesor, ku gjendën edhe zyrët e partisë të listës sërbe. Në fakt, protesta tashmë veç se ka nisur, në afërsi të këtyre zyreve janë bledhur disa qytetarë të nacionalitetit sërb që jetojnë në pjesën veriore të Mitrovicës. Ata janë mbledhur këtu, siç kanë thënë dhe siç kanë paralajmëruar për ta kundërshtuar politikën e listës sërbe dhe po ashtu kjo protest është organizuar edhe kundër Vučić. Në fakt, aktualisht protesta është e qetë. Këta qytetarë të cilët janë mbledhur këtu, momentalisht nuk kanë ndërmarrë ndonjë fjalim, por shohim që teknikisht janë duke u përgatitur dhe sigurisht gjatë minutave në vazhdim do të shohim se çfarë do të adresojnë paramedieve. Faleminderit Alinda. Një autobus me bashkëdhetar nga Kosova është sulmuar mbrëmë me gur në Serbi. Lajmin e ka konfirmuar për RTK-n, pronarët e autobusit. Ata thanë se sulmi ndodhi teksa autobusi ishte duke udhëtuar në drejtim të Gjermanisë. Sipas tyre, nga ky sulm me gur nuk ka të lënduar derisa është thyer xhami i autobusit. Një autobus që ishte nisur nga Kosova në drejtim të Gjermanisë është sulmuar në territorin e Serbisë. Për fat të mirë, nuk ka asnjë të lënduar përveç dëmeve materiale ku është thyer xhami i autobusit, kanë thënë ata. Kolonat në pikalimet kufitare po vazhdojnë edhe gjatë ditës së sotme.
Si pas qendrës kombëtare për menaxhim kufitar për të dal nga Kosova për në Serbi, në pikalimin kufitar të dhe ujbard, pritjet janë deri në një orë dhe kolona e veturave është 150 metra. Gjithashtu për mes pikës kufitare në Merdar, pritjet janë deri në 40 minuta. Si pas njoftimit, kolona në këtë pik, kalimi kufitar është deri në 300 metra. Gjithashtu në Jarinje, pritjet janë deri në 50 minuta, ndërsa në të gjitha pikat e tjera kufitare për të hyrë dhe për të dalë nga Kosova, pritjet nuk janë më shumë se deri në 10 minuta. Ka përfunduar seanca dëgjimore ndaj të pandehurit AK, i cili po akuzohet për plagosjen e dy qytetarëve në komunën e Shtërpcës. Avokati i mbrojtës Naim Ferati ka deklaruar se klienti i tij ka vepruar në vetëmbrojtje. Pas pak pritet që gjykata të marrë vendim lidhur me rastin. Prokuroria ka kërkuar paraburgim prej një muaji, ndërkohë policia ka njoftuar se rruga rajonale Shtërpc-Preval do të mbyllet nga ora 11:30 për shkak të protestës së paralajmëruar që do të mbahet tani nga ora 12 në Shtërpc. Në njoftimin e lëshuar nga zyra për komunikim me policisë Ferizajt, thuhet se rruga do të jetë mbyllur nga fshati Drajkovc deri në Brezovic. Qarkullimi do të jetë i pamundur në këtë rrugë të paktën derisa të përfundojë protesta, thuhet në njoftim.